Në kuadër të javës europiane, 28 artist nga e gjithë Europa janë bërë bashkë dhe kanë çelur në fier ekspozitën akuarel. Sipas kuratorit të ekspozitës, çdo vepër flet në ngjyra dhe në teknik, duke e përcjell me mjeshtri veprat e artistëve që vijnë nga çdo cep i Evropës. Ka një gamë të gjerë të paraqitjes, shumica punëve janë prodhuar në Shqipëri, pra akuareli bashkon, ka shumë prej tyre të cilët jetojnë në Europë ndërkohë që kanë lindur diku tjetër, dhe atë duam si filozofi të themi që Europa është pikërisht një vend ku të gjithë artistët apo pse jo dhe njerëzit thjesht mund të jetojnë në harmoni të plotë. Shqipëria ka nevojë padyshim për këta mjeshtra dhe mos hezitimi i tyre për të arpunë na kënaq shumë, na bën shumë optimist, gjithkohës kanë dëshirë të vinë. Uroj këtë galeri të mrekullueshme të fjerit dhe më vjen mirë që hapi dyert për mjeshtrat e akurel. Kryebashkiaku i fjerit vlerësoi çeljen e ekspozitës në këtë qytet si një nder i veçantë dhe shprehu me nota superlative veprat e artistëve. Jemi sot këtu me këtë ekspozitë të mrekullueshme, po këtë ditë do të hapim panajirin e liftit ashtu sikur se do të bëhet ditë tashmë në qytetin tonë. Ne jemi europianë dhe pjesë e Evropës. Dhe realisht do të ndihemi të tillë në çdo hap që erdhi, në çdo aktivitet që bëjmë. Unë sot jam shumë i dashur dhe realisht edhe i defasuar, do të thoshka për nivelin dhe cilësinë e punimeve. Është një ekspozitë e mirë, e veçantë. Veprat e artistëve nga 14 shtete si Italia, Spanja, Suedia apo Rusia do të qëndrojnë të ekspozuara për disa ditë në Galerinë e Arteve Wilson Kilica në Fier.